Hej Angelina, përshëndetje. Përshëndetje. Si nisi një ditë e zakonshme për ty? Ja, kështu si më shikon, e veshur gati për foto, me qenushin tim në krah në ditë me diell dhe duke parkuar makinën time në një vend ku mund të gjej. A ke ndonjë ritual bukurie? E kam në fakt, besoj domethënë kur dal në mëngjes sigurisht duhet të bëj make-upin, ngrimin, flokët, pastaj mos fillojmë dhe me detajet që do kalonte shumë minuta. Sa kohë të duhem për të bërë gati? Të paktën një orë gjysmë, dy orë, me keqardhje them. Më thuaj tre gjërat pa të cilat ti nuk del dot nga shtëpia. Çanta, telefoni dhe çelësi makinës dhe çelësi shtëpisë, u bën katër. Çfarë nuk mungon asnjëherë në çantën tënde? Në çantën time, shkëlqyesi, parfumi në rast se nuk kam një çantë të vogël, domethënë sigurisht, portofoli padyshim. Si do e përkufizoje stilin tënd? Stilin tim se përkufizoj fare në fakt, sepse kam shumë stile, varet si mund të zgjohem në mëngjes. Kështu që nuk e di. Trendi jot i preferuar? Së fundmi, xhaketa, pantallonat me ngjyra të forta, pranverore dhe ja ku dalim. Trendi që dëshiron të rikthehet në mod? Shamit, pin-up style. Trendi që duhet i themi mirupafshim? Mirupafshim? As i trend nuk ka që t'i themi mirupafshim, mi presim gjitha. Kush të inspiron ty për stilin tënd? Vetja ime. Ju përshëndes.